sikur po shoh një situatë që ka ndodhur më përpara. Po le të ndodhi. S'kam çfarë bëj. Që më ka ndodhur mua më përpara. E po të them, pala tjetër më ngjan me një person. E kupton besoj. Bravo. Po pra, po nuk është njësoj marrëdhënia. Kështu që jam i qetë. Po mirë, mirë, dakor. Po më po. Prandaj e vura Nuk do të dhembi njësoj siç më ka dhembur mua Po atëherë. s'ka shanse. S'ka shanse sepse është vënë një limit. Unë kam prandaj vura limitin. Në trurin tim, e kupton? Po, po, edhe me mua. Po, më Po edhe me mua, që po doli si gjë, do veproja, ti nuk veprove fare. Po doli si gjë, Ja, ku e ke? Baba. Një sekundë. Nëse ato janë Nëse, kështu. më fal, Po për atë s'ka gjë. filja ime. Tash edhe për atë gjë, më i madhi në vend. Nuk e di domethënë. Më huq. S'ka. O zemër, mu ndonjëherë më duket sikur 17 vjeç, ishte 7. Po çfarë e ka ti këtë gjë nuk e thua? E... Fans, jo mos e ka e. Ka marrë jok në mbëshë se kanë pyet Mos më pyet, mos pyet, vetëm mere. Ai Mos më pyet se më siklet në vend kur pyet. Ai e ka dhe jashtë të gjën, unë. Është peshore. Po pra, Po ka një shprehje për atë unë. Është peshore i Se vogël. është fare e bukur për t'u pa, pra, nuk është fare e bukur për t'u pa. E di pse, se njeriu që është me vërtet, nuk ka nevojë ta shpreh. E bën. Po se është e dukshme. Nuk ke nevojë ta thuash ti. Jam baba. Po pra, prandaj të them nga pala Them tjetër. në gjë tash. Po, prandaj po them që nga pala tjetër, nga pala tjetër do përballet. Iku. Nga pala tjetër do përballet. Pala tjetër. Është që i bën insekti. Është që i bën S'ki bërë gjë pa. insektin. Nëse ajo vetë tek mjalti. Insektin e largon. E largon dhe insektin direkt. Qofse do. S'kam asnjë lidhje me atë mobe. Po shi sa interesante Unë kam është. marru punë. Shi sa interesante është. Ata të dy janë ndej, ne jemi këtu. Është interesante. Unë s'di gjë, unë jam jashtë loje. Bëra një pyetje asaj. Qëndron? Unë e di limitin tim. Kam marru punë. Ja bëra një pyetje, qëndron? Kur u vun përballë? Kush u vu përballë? Të nominuarit. Kush kanë qenë të nominuar? Për kë po thua? Ka qenë Lore, Te ky nominimi i fundit po thua? Po. Ishte dhe Selini ke kjo e fundit? Po për kë po thua? Po flasim për Selinin. Unë Loren është so. Nuk po flasim për Selinin. Ti po thua për Loren. ishte dhe Lorna. Nuk them emra. Po për Selinin nuk po flasim. Ti që do në mi nxjerrësh mu, po s'doja dalë. Nëse unë I kemi mikat e bardha. e kisha pak edhe Na trazojnë shumë. Tyra. Shikon çfarë të bëjnë këta? Shikon kështu dhe Nuk e kisha për Selinin. unë. Mora vesh pra po. Po të thoja pak edhe për të. Mirë, vazhdo. Është shumë e fortë. Kush? Lore, po them me Lore. Po them si person. Është shumë po them. Për mendimin tim është shumë të artikuluar shumë atë. Ja ka huq pak me që E kuptove që ti? ka fut Kingjin loj. E kuptove ti pse e futa në nominim? Për këtë punë. Deshte me dhezë pak. Ha Po pra, që ka gabu ajo. Andaj që Që ka tu ka gabu. pru ty. Ka gabu, dëgjoj mua. Ka gabu, s'ka gabu, është punë tjetër. Unë një nga arsyet Jo, ti që nuk nuk e e dash me zgjodha, fut, ti ke dash me zgjedh Selinën. Pa, kaq edhe ja ke rast. gabu. Ti ke mujt, ti Selinën e ki më të afërt se Loren. A shumë thu ti? Shumë mendon? S'po flisim fare për ato dy, po flisim për një. Rregull. Unë nuk të kundërshtoj. Kur më intereson. Një nga arsyet që ajo shkoi në nominim, e kisha unë dorë, e shpëtoja. Është që ajo të përballesh me gjën. E kalon se kalon, s'kam ç'a bëj. Unë jam të Po pse doj me ndimu, më fal? Të dhimbset Loreja, që doj me ndimu. Interesat e mia. Ti i ka interesu loja vet me Selinën, se po ti po Po pra, do t'i marrë, gjasë me ndihmova unë ty. Rrezikume me hek.